Rikthehemi në serin e predikimeve nga letra e apostullit Paul drejtuar Filipianëve. Prandaj le të lexojmë nga fjala e pagabueshme e Perëndis, Filipianët kapitulli 4, vargjet 14 deri 20. Po ju bët mirë që morët pjesë në shtrëngimin tim. Edhe ju o Filipian, e dini se në fillim të predikimit të Ungjillit, kur u nisa nga Maqedonia, asnjë kish nuk ndau me mua gjë për të dhënë apo për të marrë, veç jush vetëm. Sepse edhe në Tesaloniki, një herë e përsëri, kur isha në nevojë, më dërguat ndihmë. Jo se unë kërkoj dhuratë, por kërkoj fryt që të pron për llogarinë tuaj. Por i kam të gjitha, dhe me të projnë jam përplot, mbasi mora nga Epafroditi, atë që u dërgua nga ju, një parfum e mirë, një fli i pranueshëm, i pëlqyeshëm për Perëndin. Dhe Perëndia im do të plotësojë të gjitha nevojat tuaja, sipas pasurisë së tij në lavdi në Krishtin Jezus. Por Perëndis ton, Atit, lavdi në jetëve. Amen. Jemi në fund të letrës së Filipianëve dhe siç e thash edhe në predikimin e kaluam, në vargjet 10 deri 20 të kapitullit 4, apostulli Paul shpreh mirënjohjen e tij për kishën në Filipi, për bujarinë e tyre që kishin treguar ndaj Paulit. Në vargjet 10 deri në 13, pam që apostulli ishte i gëzuar për zemrën bujare që kjo kish kishte. Ai u dha një mësim të vyer atyre mbi kënaqësinë e vërtetë që ne duhet të kemi vetëm në Krishtin. Pra, kënaqësia e vërtetë ishte mësimi, duhet të jetë vetëm në Krishtin e jo në gjërat që posedojmë apo në rrethanat në të cilat ne jemi. Ai na mësoi se si ishte Krishti, në fakt është ai që na fuqizon, ai që e fuqizonte Paulin për të tejkaluar çdo situatë vështirë që ai kishte kaluar në burgje përndjekje. Ndërsa në vargjet 14 deri 20 që lexova sot, do shohim në mënyrë të detajuar, do shohim mbi bujarinë e Filipianëve, që këto kishin treguar për andaj apostullit Paul. Cilat janë disa karakteristika të kësaj bujarie. Do shohim thesarin që fiton bujaria dhe një premtim se Perëndia i lavdishëm është plotësuesi i nevojave tona. Bujaria, si një fryt i frymës shenjtë, është një karakteristikë dalluese e të krishterit. Është një dëshmi e një zemre të rilindur dhe që është e kënaqur në Krishtin. Një krishter i kënaqur, që është i kënaqur në Krishtin, kujdeset për mirëqenien e tjerëve, jo vetëm për mirëqenien e vetes. E ka disa pyetje që dua t'i bëjmë vetes ndërkohë që do kalojmë përmes këtyre vargjeve. Pyetja parë është, a jemi bujar? A kemi ne një botkuptim biblik mbi dhënit, mbi qenurit bujar? Kur flitet për bujarinë dhe të dhënit në kontekstin e krishterë, shumica diskutimeve që bëhen në fakt janë mbi pyetjen sa duhet t'japim. Sa duhet t'jap te kisha, sa duhet t'jap për vëllezërit, sa duhet t'jap këtij, sa duhet t'jap atij. Pyetja që duhet bësh nuk është vetëm sa, por pse po jap? Çfarë dua të arrij unë me anë të bujarisë teme? E në këto vargje, apostulli Paul është i fokusuar tek ndihma që Filipianët i kishin dhënë atij her pas here, por duhet dim, pra është një ndihmë specifike, por duhet dim se të japësh nuk do të thotë të japësh vetëm pasurinë tënde apo lekët që japin. Të japet do të thotë të japësh dhuntitë tuaja, të japësh kohën tënde, të japësh miqsinë, të japësh dashurinë tënde për tjerët. Të gjitha këto duhet të jenë në funksion të Ungjillit. Në pjesën e parë, në vargjet 14 deri në 16, do shohim disa karakteristika të bujarisë së Filipianëve që kishin treguar ndaj apostullit Paul. Pasi ai u ka dëshmuar për veten e tij, pra se si Pauli u dëshmoi atyre se si ai ishte mësuar të jetonte me pak,
dhe ishte mësuar të jetonte në gjendjen që ai ndodhej, ai i siguron filipianët se bujaria atyre është një gjë e mirë. Pra që ai të mos keq kuptohej kur ai tha që unë jam mësuar me pak, shkrishti ai që më fuqizon, që të mos keq kuptohej që të thoshin tani filipianët, me sa duket u lollëm kot, i dërguam kot dhurat, ai ju thot se s'ka pa, pra përkundazi thot Pali, ju bët mirë. Pra ju bët mirë sepse të dhënit ju ka bërë pjesë në shtrëngimin tim, thot Pali. Ai po ju thot atyre që dhënia e filipianëve, dhënia që ata kishin bërë, pra dhurata që kishin dhënë çu Palit, nuk është thjesht një ndihmë financiare. Nuk është se kishin çu thjesht ca lekë dhe ai kishte mundur të jetonte dhe të kalonte pak më lehtë. Por ishte një bashkim me të, thot apostulli. Është një bashkim me të në vuajtjet e tij dhe në misionin e tij. E fjala pjesëmarrje këtu është e njëjta fjalë që ka përdorur apostulli në kapitullin 1 të vargu 5 ku thot falenderoj Perëndin për pjesëmarrjen tuaj në Ungjil. Pra, këtu apostulli flet për një pjesëmarrje aktive, edhe pse ato ishin larg me njëri tjetrin, por ata ishin duke marrë pjesë së bashku në misionin e Palit. Dhënia është diçka sakrifikuese. Dhe kisha në Filipi nuk ishte një kishë e pasur, por një kishë e shnetshme. Jo një kishë e pasur, por një kishë e shnetshme, që kishte në mendje atë në fakt që quhet porosia e madhe që Jezusi la në fund. Një mënyrë se si ne marrim pjesë pra në përmbushjen e kësaj porosisë madhe, pra që Jezusi thotë shkoni bani dishepuj në mbar dheun, një mënyrë se si ne marrim pjesë në këtë përmbushje të kësaj porosie është edhe nëpërmjet të dhënit për misionin. Prandaj Pali thotë se me anë të bujarisë suaj ju thotë filipianëve, është sikur ju të ishit me mua këtu, është sikur ju të ishit prezente, duke të ishit bashkë pjesëmarrës në misionin tim, në vështirësi që kam kaluar. E bujaria, edhe për ne sot, na bën bashkëndarës të vështirësive me marrësin e bujarisë tane. Është një dëshmi e përmbushjes gjithashtu, pra bujaria kur ne japim, jo vetëm që na bën bashkëndarës të vështirësive, por na bën pjesë pra dëshmi përmbushjes edhe të urdhrit të madh që ai na ka dhënë, urdhri i dytë i madh, ta doni njëri tjetrin si vetvetja. Ne japim për veten, ne kujdesna për veten. Në momentin kur ne japim për tjerët, jemi duke u kujdes për tjetrin, duke e dashur tjetrin si veten. Prandaj ne duhet ta pyesim veten. A kemi ne një botë kuptim biblik mbi të dhënit? A e shohim ne të dhënit si një pjesëmarrje në përmbushjen e porosisë madhe? Ne e dim, Zoti nuk ka nevojë për parat tona, për lekët tona, por është një mjet, për paraja është një mjet me anë të cilit Perëndia përdor që kisha të mund ta ndaj bashkarisht ungjillin dhe të bëj dishepuj. Kur ne japim për misionin, Perëndia na bën bashkë pjesëmarrës në përmbushjen e porosisë madhe. Vëllezër motra, vendi ku ne investojmë kohën tonë, paratë tona, dhurëntit tona, dëshmon se ku e kena ne zemrën tonë, ku e kemi ne fokusin tonë. Dëshmon se për çfarë na dhem zemra ma shumë. Filipianët e dinin mjaft qartë se ku duhet t'jepnin. Prandaj edhe Pali është i gëzuar me ta dhe thotë se kjo që keni bërë është një gjë e mirë. Edhe një herë e përsëris, nuk është thjesht çështje numrash, sa jep. Është çështje zemre, është çështje dashurie për Zotin dhe për ata që shërbejnë për ungjillin. Në vargun 15 shohim një tjetër karakteristikë të bujarisë së filipianëve, se si ata kishin qenë të zellshëm në të dhënit. Që në fillim të predikimit të ungjillit, thot, ata kishin qenë të parët në mbështetjen e tyre ndaj apostullit Paul dhe misionit të tij. Si askush tjetër, thot,
vargu, thot apostulli Paul, veç jush që ndatë me mua. Unë nuk dua të zgjatëm, por ju tani këtu ka pak lidhje me gjeografin, po ju e mbani mend tek studimi i Biblës që kena bë tek Veprat e Apostujve se si Filipia pra ishte në veri lindje të Greqisë, në zonën atë që quhet pra zona Maqedonisë. Dhe interesante është fakti se që thot apostulli Paul këtu thot që sa po ika nga Maqedonia, pra sa po largova ju nga ju, direkt ju filluat të kujdeseshit për mua. S'kishte shumë që ai kishte themelu, pra s'ishte shumë që ajo kishte themelu, vetë Pauli kishte themelu, dhe pastaj kishte lanë dhe ishte largu, dhe direkt thot, filluan t'jepnin për misionin e apostullit Paul. Nuk pritin ata që të bëhen një kishë madhe, të kenë një buxhet të madh, të ndanin një pjesë për misionin, që pastaj ata të fillonin dhe t'jepnin. Nuk priten, me njëherë thot, sepse ata e dinin, ata ishin vetëdijshëm për gëzimin që sjell Ungjilli i Jezu Krishtit, dhe ata donin që këtë gëzim ta ndanin me të tjerë, dhe ata nëpërmjet Paulit e bashkëndanin këtë mision, pra duke i dhënë Paulit dhe Pauli duke shku duke ungjillizuar vende të tjera, ata e dinin se kjo i bante pjesë dhe jepnin me bujari. Ata e dinin, ata e kishin qartë se sa të bekuar ishin ata nga bujaria që Perëndia kishte treguar ndaj tyre, duke i dhënë birin e tij për ne. E një zemër bujare, në fakt është një dëshmi e një zemre që ka marrë bujarisht nga Perëndia. A e kemi ne një zemër tillë? A e kemi ne një zemër të zellshme me dhënë, ashtu siç kishte kjo kishë në Filipi, kjo kishë e vogël në Filipi? A ndihemi ne të bekuar nga Perëndia që ka dhënë pa kursim për ne? Këto bekime, apo i ndajmë me të afërmit tonë, apo e vendosim veten tonë në funksion të Ungjillit? Filipianët e thash nuk priten të kishin të ardhurat të larta, apo të kishin teprica. Ne e dim shumë mirë, asnjëherë nuk tepron asgjë për kërkam. Sepse që duke pas mendjen vetë se vetja, gjithmonë gjithë ato që ke, sa do të kesh, nuk dalin po ta mendosh vetëm veten. Nuk tepron gjami a dhën dikujt me dhënë për misionin. Apo pret të kesh të ardhurat të larta për të dhënë një pjesë, apo pret të kesh kohë të lirë, kur s'ke qa me ba dhe po dal takoj një vlla, inkurajoj dikën, ndaj me dikën. Apo pret të kesh kohë të lirë që ti vendosësh udhëntit në fakt që Zoti ti ka dhënë në dispozicion tjerëve, se ke kohën që këto udhënti i vendos me sjell të ardhura për ty, kur të kem këto udhënti që Zoti më ka dhënë, mund të përfitojë dikush. Koha është tani. Koha me vënë veten në dispozicion tjerëve, me dhënë bujarisht ndaj tjerëve është tani. Koha është tani sepse nevoja është tani. Jo kur të pishin kushtet, jo kur të kesh ti kohë të lirë, jo kur të kesh ti mjaftueshëm, jo kur të teprojnë ty lekët. Bujaria e krishterë është sakrifikuese. Por gjithashtu është edhe e zellshme. Është e menjëhershme. Sapo është nevoja, direkt jep në mënyrë të zellshme. Bujaria filipianëve ishte jo vetëm e zellshme siç do shohim tani në vargu 16, por ishte edhe e vazhdueshme, e qëndrueshme, ishte besnike. Vargu 16 thot, sepse edhe në Thesaloniki, një herë përsëri kur isha në nevojë me dërguat ndihmë. Jo vetëm një herë thot Pauli që një herë u kujtuat për mua, më dërguat diçka. Jo vetëm një herë, por përsëri në mënyrë të vazhdueshme. Filipianët kishin dërguar ndihmë ndaj apostullit Paul. Se ai ishte në mendjet e tyre, sepse ata shqetësoheshin her pas here për Paulin. Ishin gjendshëm, sepse edhe pse ishin larg, ata e ndisnin me endje udhëtimin e tij, se si ai kalonte nga një qytet në një tjetër, merrnin lajme, ishin gjithsesi vesh të dëgjojmë çfarë po bën, ku po shkon, çfarë nevoje ka, si po përparon Ungjilli. Imagjinojeni, është në fillim, kishat janë duke u ndërtu, nevoja shumë e madhe,
por do të kujtojmë edhe zemrën e këtyre në fakt se sa me endje ndjekin dhe duan të marrin pjesë, edhe pse ato janë larg her pas here, japim kujdesen për ta. Ata ishin të gjindshëm, pra siç thash, sepse e ndiqnin nga larg palin, kudo ku ai shkonte. Kujdeseshin sa herë ai kishte nevojë për ndihmë. Në letrën e 2 të Korintasve, kapitulli 11 vargu 9, Pali shkruan fakt për këtë gjë. Dhe kur isha midis jush, isha nevojtar, pra thot Pali, isha mes jush, isha nevojtar, kisha nevojë për ndihmë, nuk ju bana barra skujt, po ju thot Korintasve, sepse nevojat e mia i plotësuan vëllezërit që erdhën nga Maqedonia. Dhe në çdo gjë e ruajta që të mos ju bëhen barr ju, edhe për të ardhmen do të ruhem. Me siguri pjesë e këtyre vëllezërve nga Maqedonia kanë qenë edhe nga kisha në Filipi. Gjithashtu te kapitulli 8 i kësaj letre, apostulli Paul shkruan se vëllezërit e Maqedonisë, thot kapitulli 8 vargu 3, kanë dhënë me dëshirë dhe sipas mundësisë së tyre, madje edhe përtej mundësisë së tyre. Dhe në vargun 5 ai thot se ata jo vetëm që vepruan ashtu si shpresonim, po dhanë veten më përpara të Perëndia dhe pastaj të ne sipas vullnetit të Perëndis. Kjo është dëshmi e një zemre bujare që në mënyrë të vazhdueshme jep nga vetja në mënyrë besnike. Pjesën e dytë, në vargjet 17-18, do shohim se si apostulli Paul e inkurajon dhe i nxit në fakt filipianët në letrën, por edhe ne sot të jemi bujar. Ai thotë te vargu 17, jo se unë kërkoj dhurat, pra unë po kërkoj këtë që ju të jeni bujar dhe të jepni, jo se unë kërkoj dhurat, por kërkoj fryt që të pranë për llogarinë tuaj. Nxitja ime, thot Pali, nuk qëndron se kam interes të ngushtë personal. Se në fundit ai ishte mësu me jetu si me shumë, si me pak, ishte mësu jetë ati. Ai e dinte, ishte i kënaqur në Krishtin, e kishte Krishtin, dhe nuk është se ndikohej shumë nga sasia të ardhurave. Por shqetësohem, thot, dhe kërkoj të jeni bujar sepse kështu ju tregoni gjendjen tuaj shpirtërore. Sepse me anë të bujarisë tuaj unë kuptoj ku e keni zemrën, sa të shnetshëm jeni në mënyrë shpirtërore. Dhe frytshmëria në përgjithësi, kudo kur e shohim, është shenjë e një organizmi gjallë, një pemë, një kafshë ose diçka kur është e frytshme, është e gjallë, është u jetu, është u riprodhu, jeton, prodhon. Prandaj Pali përdor këtë fjalë, pra kërkon fryte prej tyre, që ata të jetojnë, pra ata të jenë të frytshëm, që në anë të bujarisë tyre, ata të jenë duke jetu atë që Perëndia ka bën zemrën e tyre. Pra, atë që kanë marrë bujarisht nga Perëndia të jenë duke dhënë. Ai nuk po ju kërkon fryte që nëpërmjet bujarisë tyre ata të fitojnë shpëtimin. Mos keq kuptohemi te kjo. Ai e ka bën mjaft qartë, apostulli Paul e ka bën mjaft qartë se shpëtimi është vepër e Perëndisë. E kemi lexuar për shembull tek Filipianët, kapitulli 2, vargjet 4-5, por Perëndia thot që është i pasur në mëshirë për shkak të dashurisë së tij të madhe, jo se ju keni dhënë lek, jeni kënë bujar, por për shkak të dashurisë së tij të madhe, me të cilën ai na deshi, edhe atëherë kur ishit të vdekur në faje, na dha jetë me Krishtin. Ju jeni shpëtuar me anë të hirit. Pra, shpëtimin nuk e fitojmë me lek, nuk e fitojmë duke dhënë. Nuk është diçka që fitohet, por gjallë pra na bën Perëndia, por ai nxit filipianët dhe ne sot na nxit që të jemi të frytshëm, të jemi bujar, pra të jemi të frytshëm, sepse ne kështu, duke qenë bujar, duke qenë të frytshëm, tregojmë se jemi të gjallë. Tregojmë se kena që menda, Zoti ashtu të na beku, Zoti ashtu na dha, atëherë dhe ne jemi të frytshëm, edhe jemi gjallë. Edhe japim, ne ndihmojmë. Por gjithashtu ai po ju thot atyre, edhe ne sot në anë të vargut një mësim tjetër shumë të vyer, shumë të rëndësishëm, se të qenit bujar, pra të dhënit, nuk është përfitim veç për marsin. Nuk përfiton vetëm marsi nga bujaria jonë.
Në këtë rast palin, në këtë rast nuk përfiton vetëm pali, por gjithashtu bujaria është në përfitim të dhënësit. Gëzimi i palit që thot gëzohem, pra që lexuam te vargu 10 herën e kalume, nuk vjen se ai tani jam më rehat, me që mësohet lek, ndihmuat, jam më mirë, jam i gëzuar. Gëzimi i tij nuk vjen nga ajo që ata i dhuruan atij, por ai gëzohet sepse dhurata që filipianët kishin dërguar, pra, përkthehet në përfitim, në fitim shpirtëror, le të themi, edhe për ata, edhe për filipianët vetë. Pali nuk po bën vetëm llogari toksore këtu. Kaq më sollit ju, kaq kishe nevojë, këto janë shpenzimet e mia, kaq lek më duhen. Sa më dhat, sa përqindje, sa shpesh. Ai po ju tregon atyre edhe ne sot se këtu bëhet fjalë për një llogari tjetër, për llogari qiellore. Dhurata atyre, pra kur thot tu fryt që te prën për llogarinë tuaj, dhe këtu termi llogari është për llogarinë tonë qiellore. Dhurata e tyre që i kishin dhënë palit nuk po kalonte thjesht në bank, nga një llogarinë e palit. Kaq lek ose kjo sasi ose kjo ndim, thjesht një kalim i thjesht. Këtu nuk po bën llogari toksore. Por gjithashtu ky kalim bujar nga filipianët tek apostulli Paul është edhe një kalim në llogarinë e tyre qiellore, shpirtërore, në atë që mund ta themi në degën e thesarit të tyre qiellor. Bujaria juaj, po thot Pali, s'pari është tregues, pra, siç e tham, i një zemër gjallë që jep fryte, por gjithashtu është një depozit në llogarinë tuaj qiellore. Në atë që Jezusi tek disa vargje, po në Mateu 19:21 e quhen një thesar në qiell. Tani Pali nuk po nxjerr, edhe herë përsëris, nuk po nxjerr një doktrinë të re këtu. Thjesht po përsërit atë doktrinë, atë mësim që vetë Jezusi e kishte mësuar. Tek Mateu 6:19-20, Jezusi kishte predikuar se mos mblidhni për vete thesare mbi tokë, ku i brejnë tenja dhe ndryshku, dhe ku vjellësit shpërthejnë dhe vjedhin. Përkundrazi mblidhni për vete thesare në qiell, ku as tenja as ndryshku nuk prishin, dhe ku vjellësit nuk shpërthejnë dhe nuk vjedhin. Perëndia e shpërblen një zemër bujare, vëllezër motra. Ka plot vargje në Bibël që e tregojnë këtë. Luka, kapitulli 6, vargu 38 thot: jepni, Jezusi thot, jepni dhe do t'ju jepet. 2 Korintasve 9:6 thot: ai që mbjell me kursim, do të korrë me kursim. Ai që mbjell dorë hapur, do të korrë dorë hapur. Gjithashtu fjalët e urta, kapitulli 11, vargu 25 thot: njeriu bojar do të pasurohet, dhe ai që vadit do të vaditet gjithashtu. Tani ka një rrezik të keqpërdorimit këtij vargu. Fatkeqësisht shumë e keqpërdorin me ligësi nga ata që mund quhen në fakt edhe predikuesit e ungjillit prosperitetit, pra. Predikues të rrem duke përdorur këtë varg edhe vargje të tjera në Bibël, e ti nxjerrin nga konteksti, kërkojnë nga anëtarët e kishave që të bëjnë donacione në mënyrë që të fitojnë favorin apo bekimet e Perëndisë. Pra, sepse me anë sa më shumë ne investojmë, e japim aq më shumë bekime, e përdorin këtë formë për të mbledhur, për të zhvat kishat edhe për përfitime personale. Këto janë skema mashtrimi, në fakt, nuk janë skema biblike, janë skema mashtrimi për të favorizuar veten, për të pasuruar veten. Ata në fakt janë ujqër me lëkurë dele që i ligu i përdor për ta dëmtuar kishën e për të bërë skandal shpesh herë për besimtarët. Bujaria dhe dhënia është një investim i përjetshëm që Perëndia do ta shpërblej këtë jetë, por gjithashtu në përjetësi. Shpërblimi nuk matet vetëm me pasuri, me shëndet, apo me ato gjëra që ne arrijm statusin tonë në shoqëri, në punë apo në jetë. Shpërblimi është shpirtëror. Shpërblimi është rritja jonë shpirtërore, rritja jonë përndishmëri, rritja jonë shenjtëri.
Dhe në qiell, pra tu në tokë është rritja jonë shpirtërore, rritja jonë në shenjtëri, ndërsa në qiell do matet pra me anë të kurorave tona të lavdis, pra që thot apostulli Paul, të cilat edhe ne në fund do shkojmë dhe do i dorëzojmë përpara fronit të qengjit. Prandaj duhet ta hetojmë veten në ndritën e këtij vargu, a jemi duke dhënë ne fryt në Zotin, a jemi ne gjallë, a jemi ne duke dhënë fryt. Bujaria jon a dëshmon një zemër gjallë në Krishtin, që i bindet atij dhe i beson atij. Pyetje tjetër që do t'i bëjmë vetes është ku e kemi thesarin ton? Ku po mbledhim? Për cilin thesar po mbledhim? Në llogarinë tonë, vetëm llogarinë tonë toksore, apo edhe në atë qiellore? Ku po investojmë asetet tona? Ku po investojmë dhuntit që Zoti na ka dhënë? Po investojmë vetëm te vetja jonë, apo te të tjerët? Po mbjell me kursim, apo dorëhapur? Sërish Pali, tek vargu 18, do t'i siguroj Filipianët se ai thot këto, jo se prap thot pra, unë i them këto, thot, jo se jam i mangët. Përkundazi ai thot, unë i kam gjitha dhe me teprojnë, jam përplot, mos më keq kuptoni. Po këm ngul këtu, jo se dua që ju të dërgoni sa më shumë, edhe nuk mjaftojnë, jam përplot, thot, jam okay, jam në rregull. Bujaria juaj ka qenë dobishme, thot, për nevojat e mia. Madje, pra, teprojnë, jam plot. Por vazhdon pra, vargu 18 vazhdon thot, mbasi mora nga përfaditi atë që ju dërgua nga ju një parfum mirë, një fli i pranueshëm, i pëlqyeshëm për Perëndin. Vini re këtu gjuhën që përdor Pali, përdor disa terma këtu. Për dhuratën që ata i kanë dërguar. Thot, ai përdor terminologji në fakt që përdoren dhjatën e vjetër për sakrificat që bëheshin në tempull. Hebrejt qonin pra në tempull, sistemi i sakrificave. Ai e lidh të dhënit dhe bujarin si një akt sakrifice para Perëndis. Pra dhënit e lidh si një akt sakrifice. Është si një parfum mirë, pra parfum mirë. Është një term i tillë, është një fli e pranueshme dhe e pëlqyeshme para Perëndis. Këto ishin ato që përdoreshin pra në dhjatën e vjetër, kur njerëzit qonin një sakrificë, banin, po themi një kafshë kurban, pra e qoshin në tempull, e thernin, dhe kjo ishte sakrifica që ata i dërgonin Perëndis për mëkatet e tyre, dhe kjo pra digjej dhe qohej para Perëndis, pra kjo quhej dhe një sakrificë e pranuar, pra kur ne quhej sakrificë e pranuar e pëlqyer para Perëndis. Është një parfum mirë, pra. Kjo është terminologjia që përdor apostulli Paul këtu. Perëndia pra ashtu ju thon Filipianëve, edhe ne sot, që Perëndia do zemra që sakrifikojnë për njëri tjetrin. Do të shoh zemra që bashkëndajnë barret e njëri tjetrit. Bujaria është dhënia, është një akt dhurimi dhe lavdërimi ndaj tij. Nuk është thjesht ne japim ndaj dikujt, po jemi duke bërë një akt sakrifice dhe dhurimi ndaj Perëndis. Ai gëzohet nga adhurimi i zemrave bujare. Është një gëzim për Perëndin kur shikon një zemër bujare që jep, sakrifikon. Një zemër bujare nuk e shikon si thjesht një sakrificë ndaj tjetrit, por si flijim ndaj Perëndis. Prandaj ai nuk shqetësohet se sa do ja di për nerë ai tjetri për dhuratën time. Sa do ma kthej ai tani? Unë isha bujar me te, sa ka ma kthy ky? Sa bujar është ky me mua? Unë isha, sa do jetë pra? Një zemër e tillë nuk shqetësohet, nuk do m'ia dit një zemër bujare se sa do m'kthehet nga tjetri, a do ma kthej apo jo. Ai jep mënyrë sakrifikuese si para Zotit. Nuk japim me dyshime në zemër, nuk duhet japim me dyshime në zemër duke u merakos qa do marr mrapsht, por japim me përulje, si një shenjë falënderimi, si një shenjë adhurimi, si një sakrificë para Perëndis. Pyetja është, a jemi duke dhënë ne si tillë? A janë dhuratat tona? A i konsiderojmë si një flijim para Perëndis?
apo e shohim si një humbje, si një merak, si të e bo me dy menje, ata jap, mos ta jap, se po e dhash, a do më kthehet, mos po pendohem mrapa që am duhet për një gjë tjetër, pra, apo jemi duke shku të lirë, si që shkuet para Perëndis, duke e dorëzu, duke thënë, kjo është një sakrificë para Zotit. Në pjesën e tretë, do të shohim premtimin e lavdishëm që Pali ju jep në fund Filipianëve mbi këtë temë. Vargjet 19-20 thot, dhe Perëndia im, thot apostulli Pali, do të plotësoj gjitha nevojat tuaja sipas pasurisë së tij në lavdi në Krishtin Jezus. Disa vëzhgime mbi këtë varg. Spari, shikojmë sigurinë. Perëndia im do të plotësoj sigurinë që Pali thot, pra ka mbi plotësimin që Perëndia do i plotësoj nevojat e tyre. Nuk thot aty ndoshta jini bujar, jini të frytshëm, se ndoshta Perëndia do t'ju plotësoj në nevojë. Është e mujtë, nuk e di. Ai është i sigurt, sepse vetë Jezusi ju kishte premtuar që unë do t'jem me ju. Nuk do t'ju lë vetëm. Dhe ne e dim që Perëndia e mban fjalën. Gjithashtu Pali e ka këtë siguri sepse e ka pa në veten e vet, e ka pa në jetën e vet këtë të vërtetë se si Perëndia ka siguruar gjithmonë për te. Pali nuk është se kishte pasuri, ishte në punë gjatë gjithë kohës, edhe i kishte të sigurt të ardhurat e veta. Por ai me besim shkoi aty ku i thonte Perëndia, i thote të shkosh të ndash ungjillin në këtë qytet. Shkonte, pa e ditë kush do e pres, ku do rri, a do kem, as do kem. Pra duke qenë se ai e ka pa gjatë kretë historia e jetës vet, çku kishte filluar me ungjillizu, ishte një dëshmi se si Perëndia gjithmonë kishte siguruar nevojat e veta. Prandaj ai e thot me siguri, u thot atyre, Perëndia im do të plotësoj gjitha nevojat tuaja. E kemi folur edhe herën e kalume. Sa rëndësishme është të kemi një kuptim të duhur mbi atë që është në fakt nevojë. Sepse ne shpesh e ngatrojmë dëshirën me nevojën. E ngatrojmë. E pastaj e kemi të vështirë, gjejmë kënaqësi, pa dashur më u kthy, si tha, pra e bëjmë dëshirën, e kthejmë në nevojë dhe pastaj e kena vështirë me u gëzu me Zotin, sepse nuk na u plotësu kjo nevojë. Në fakt nuk është nevojë, është thjesht një dëshirë, është një gjë që okay, mirë, por ndoshta nuk është nevojë. Pra nuk duhet të ngatrojmë dëshirat me nevojën. Ky plotësim, pra kjo përmbushje e nevojave tona, vjen, thot, si pas pasurisë së tij, e pasuria Perëndis është e pafundme. Në mënyrë të denjë të një Perëndije plotëhir. Bujaria e Perëndis nuk vjen, thash edhe herë, se ne kemi qenë ne bujar. Pra bujaria e Perëndis ndaj nesh që do na plotësoj gjitha nevojat tona, nuk vjen se ne, duke qenë ne bujar me njëri tjetrin, me kishën ne kena fituar, kena fut Zotin borxh. E tash Zoti na e ka borxh ne, me kena i bujar me ne e me na i plotësu nevojat tona. E kemi thonë shpesh, se edhe ajo që ne japim për njëri tjetrin, japim për kishën, është e Perëndis. Nuk e kemi kriju ne. Ai ne i ka dhënë gjitha, dhe tatijat janë gjitha, të ardhurat tona, vetja jonë, ajo që në koha jonë, dhuntit tona, aftësi që ne kena, tatia, koha, gjithçka. Ai ne i ka dhënë. Por ai e bën këtë. Pra, ai kërkon këtë gjë sepse ai është i hirshëm, ai ne i plotëson nevojat tona sepse është i dashur, jo se ne na e ka borxh ai ne. Ai e ka dhënë dashurinë e hirin e tij bujarisht në ne duke na dhënë birin e tij Jezu Krishtin. Perëndia e ka përmbush nevojën më të madhe të zemrës tonë me anë të Jezu Krishtit. Ndoshta, ndërsa dëgjon këtë mesazh, nuk e ke përjetuar akoma këtë bujari të madhe të Perëndis. Dua që të dish se asnjë gjë tjetër nuk do t'i përmbush nevojat e tua shpirtërore përveç se Jezu Krishtit.
Nevoja jote më e madhe nuk është me pas do lek ma shumë bank, apo kushte më të mira materiale, apo vetjake. Nevoja jonë më e madhe është t'i japim zgjidhje natyres tonë mëkatare, t'i japim zgjidhje mëkatit tonë, që na shkatërron, duket sikur her pas here shkatërron gjithçka përreth nesh. Nevoja jonë më e madhe është të drejtësohemi, e të paqtohemi me Perëndinë e shenjtë. E gjithë këto nevoja, thot apostulli, janë përmbush në Jezu Krishtin. Sepse e dim, Bibla thot se ai jetoi një jetë shenjtë, atë që ne nuk e banim dot. Ai vdiq në kryq, ai pagoi për mëkatet tona dhe u ringjall ditën e tretë. E Bibla na thot se me anë të besimit në të, ne marrim faljen e mëkateve, bujarisht faljen e mëkateve. Ne marrim prej tij bujarisht drejtësimin para Perëndisë shenjtë. Në Krishtin ne marrim dhuratën e jetës përjetshme. Në Krishtin ne marrim lirinë e vërtetë. Ta shijojmë dhuratën e jetës që kemi në Krishtin. E një zemër që ka marrë bujarisht nga Perëndia, fiton gjithashtu edhe lirinë për të dhënë bujarisht ndaj tjerëve. E në mbyllje Pali shpërthen në adhurim vargu 20, duke kujtu këtë gjë, pra ai thot, por Perëndisë tonë, atit lavdi në jetëve, amen. Kjo do të jetë i vetmi rezultat që do të kemi ne kur kujtojmë atë që Perëndia ka bën ne në Krishtin. E besojmë premtimit e tij. Kur kujtojmë dhe shijojmë bujarinë e Perëndisë tonë, provat e bujarisë tij janë të pafund, kudo rreth nesh. Duke filluar nga gjanat më të mëdha, se si ai ka dhënë jetën tonë, na ka dhënë tokën, se si toka është fiks në vendin e duhur që jeta me zhvillu, se si ai na ka dhënë familjen, na ka dhënë njerëz për rreth nesh, na ka dhënë njerëz që kujdesen për ne, na duan ne. Na ka dhënë aftësinë ndryshe nga çdo krijesë tjetër, na ka dhënë aftësinë që ne me shiju marrëdhënien. Me shiu marrëdhënien në familje, me vëllezërit, me motrat, me nanën, me babën, me fëmijën. Kjo është një dhënie bujare, pjesë e hirit Perëndisë. Por, siç e thash, ai na ka dhënë Krishtin. Ai na ka dhënë një zemër të re që i gëzohet jetës, pavarësisht rrethonave ku jam, sepse e din se është në Zotin. E na ka dhënë me anë të kësaj, ai na jep një paqe të mendjes dhe të shpirtit. Çfarëdo që të ndodhë në jetën tonë, patjetër jeta është plot me të papritura, me sfida, me smundliqe, me gjitha, por ne e dim, ne jemi të sigurt destinacioni jonë është në Krishtin, sepse ai na ka dhënë Krishtin për ne. Prandaj vëllezër motra, edhe ne si Pali, këtë duhet të bëjmë kur i kujtojmë këta. Duhet të shpërthej zemra jonë në adhurim, në lavdërim ndaj Perëndisë tonë. E jo vetëm me gojë e me këngë, siç e bëjmë sot, por edhe duhet të shpërthej duke dhënë bujarisht. Sepse ne kur japim në mënyrë bujare, është një akt adhurimi, një akt lavdërimi ndaj Perëndisë. E unë jam mirënjohës Perëndisë që për te i vështirësive kisha jonë jep në mënyrë besnike, që të ashtu edhe lutem që të rritemi në këtë pikë, që të kemi një botkuptim biblik mbi dhënien. Lutem që dhurimi jonë të vijë nga zemra, jo sasia, po të jetë nga zemra, kur japim për njëri tjetrin të jetë nga zemra, jo nga detyrimi, por nga dashuria dhe nga gëzimi që kemi ne në Krishtin. Lutem që me anë të bujarisë tonë, edhe ne sikisht marrim pjesë në ungjillin, ndarjen e ungjillit. Lutem që bujaria jonë të jetë besnike, të jetë e vazhdueshme, të jetë një akt adhurimi ndaj Perëndisë tonë, të cilit i qoftë lavdia në jetë e jetëve. Amen. Le të lutemi. O Ati shenjtë, unë t'jam mirënjohës për bujarinë tënde të madhe që na ke dhënë. Ne nuk e meritojmë as pak bujarinë tënde, por ti je i hirshëm gjithmonë. E na ke dhënë jetën, na ke dhënë frymën që marrim çdo ditë. E na ke dhënë njerëz të dashur që na zbukurojnë jetën tonë me dashurinë e tyre. Por për shkak të mëkatit, gjitha këto bekime nuk i shijojmë dot të plota. Prandaj ti solle birin tanë Jezu Krishtin, i cili bëri aktin
më të madh bujarisë, duke dhënë jetën e tij për ne. Prandaj të lutem o Perëndi, mos lejo asnjëherë ta harrojmë këtë akt të lavdishëm bujarie. Mos lejo të ngurtësohen zemrat tona e të ndalojnë se qeni bujar. Pranoje bujarinë tonë si një parfum e mirë, si një fli i pranueshëm i pëlqyeshëm për ty. Në emrin e Birit tonë ne lutemi. Amen.